Breskët në Kosovë, folin, a? Që kjo pyetje nuk ka pa vend, hes për të kallëzaj. Dhe të na për shemëll për para i qeshme për gjyës me guri. Pa? Ato, e të sfërshin, më këto për folka, na? Pa dhe që kjo, se kjo e një është. Shemëll, adin, kështu si shemëll. Pa dhe? Pa, ja, veç e mërë si shemëll kjo. Adin e pa që sanet pe larë, gotë shihë ndryshë. Jo, jo, se po në larë. Në halë të konë shqipunja. Pa dhe se sënë pe lidhë në fardëmija, ty pe as pe larë, ja pe nati. Ta, një, po nëjësë. A, dhe qysh? E qysh e këmë ledzu në pëtë fulli. Breshka është kafsha ma e shpejta në basë konstruksionit trupit. Ta shmenuat i vetë, atë dhe më të asit një qysh e ka breshka të jasë qaj sënë hecë, po breshka hecë. Ruan njëri. Ruan, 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 tyt, ruan, ruan, tyt. A përshet që nuk i ka e nuk i ku mi, se qa që më rana njëri ti për ranë, qa e të mjopsit, pse e të mjopsit, pse e ka ranë ka të shumë njëri. E ti, ti qa e të mqyrë, pse më rini të raj ka shumë, pse e të raj, qa e të dosh me bo, qa e të dosh me bo. Qa për dënë me bo, a? Qa për dënë, qa e të dosh njëri me bo, mësë mi hapë syt, se i nëzjeri dy thona, ti shtinë sy, edhe ti nëzjeri syt njëra, apo kupton? Mësë rani ka të shumë, se nuk ba njëri, apo kupton? Nuk keni as pak njerëz dip, jo që nuk keni dip njëri, po nuk keni as dhe qito, apo kupton? As ndaj të keni të mund të shku njëri, jeni katastrofë, mësë rani ka shumë njëri, se nuk ba mre njëri më rajt, jo bre njëri, brishka, gjirafa, teori, praktik, bëllin, mësë më qërë njëri, blak, mësë më qërë, katastrofë njerëz, ran, ran, katastrofë njëri, katastrofë. Atë kohëlli, po, atë kohëlli. Po, adin, këtu si qartën, qështu si vërtasin. E di. Në kohëllën, po, adin, se jenë të mirë, adhe për vëllës të gata. Pse? Së lënë më kutë. Aha. Shë anë në si rozi. Fali, se le. Fala. Lajle që më keni razë, la, që të që a bën me bo një intervjisu në pa më hi që të. Ja, ja, pa, këni më qëfës të mëna. Ajt, nga më. Oshë djoli mirë, ti më se këshur që a full që a bën. Djoli matë mirë, nuk ja gjenë, shoku nuk ja gjenë. Pashra familjen, që? Po pas konë shenolli, femna më vende e kisha feju. Ishë me kërkon se kisha vetë, që ashtë kom besem. Shumë o djoli mirë. Që ashtë? E dhonë e vetë, adin me gjithë një... Në shenëll, për shemëll, adin shumënë si vetja jam, adin kësha kështë vjërës në duhet me imit. Mame, mame, bojës, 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 mame, boj